Përshëndetje të gjithëve nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca, ju shoqërojmë në këtë edicion drejt për së drejti në News 24. Përshëndetje Paruca. Ola, përshëndetje, jemi Ola Brukon në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Ish-ministri Genc Ruli dëshmoi mbrëm në prokurori lidhur me aferën Çez. Ruli tha për News 24 se shpreson që dëshmia e tij ta ketë ndihmuar prokurorin për të dalluar të vërtetën nga akuzat qesharake që prodhon politika shqiptare. Policia në Elbasan ka arrestuar 2 autorë të dyshuar për atentatin me tritol ndaj Lulzim Kullës në Shkodër. Në një tjetër operacion në Pogradece Gramsh janë arrestuar 6 persona me tritol, armë, drogë, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ish-truproja e Sali Berishës pritet të ekstradohet në Shqipëri. Vendimi është marrë nga gjykata turke dhe është konfirmuar nga veti Zeta Xhia, i cili tha për News 24 se e konsideron të çuditshme që pas 12 vjetësh u kujtuan për të. Replika akuzat tallje të qeshura në parlament gjatë debatit për votën e Shqipërisë në OKB për Jeruzalemin. Kryeministri tha se opozita po krijon zhurmë për t'u shmangur reformës në drejtësi, ndërsa Basha akuzoi se kjo reformë bëhet për të mbrojtur kriminalët e Ramës. E thirrur nga opozita në interpelancë, ministrja e drejtësisë Tilda Gjona i tha sot se për ekstradimin e financierit të Abilajve në Zarseiti ka zbatuar ligjin. Deputeti demokrat Ngeleda Libej deklaroi se do të bëjë kallëzim penal për ministren dhe i bëri thirrje asaj të marrë një avokat. Presidenti Meta deklaron se qëndrimet e homologut grek nuk sjellin energji pozitive. Meta kërkoi qetësi dhe respekt reciprok, por Pavlopoulos nuk të riqet nga qëndrimi i tij. Ai tërheq vëmendjen që Tirana të mos bazohet në pretendimet e ish-bashkëpunëtorëve të nazizmit. Një paradë ushtarake e zhvilluar në Penjan ishte në fakt një demonstrim force i Kim Jong-un vetëm pak orë para hapjes së lojrave olimpike dimrore në Korenë e Jugut. Penjani tha se parada shënon 70 vjetorin e themelimit të ushtrisë së saj. RAI vendos që dueti i këngëtarit shqiptar Ermal Meta dhe Fabrizio Moro të qëndrojnë në garën e Sanremo, sepse edhe nëse kanë ndonjë ngjashmëri me një tjetër këngë, kjo nuk e dëmton garën. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani më gjerësisht. Ish-ministri Genc Ruli dëshmoi mbrëm në prokurori lidhur me aferën Çez. Ruli tha ekskluzivisht për News 24 se shpreson që dëshmia e tij ta ketë ndihmuar prokurorin për të dalluar të vërtetën nga akuzat qesharake që prodhon politika shqiptare. Në sekret të plot mbrëmjen e së mërkurës, ish-ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Genc Ruli ka përcjellur pragun e prokurorisë së Tiranës për të dhënë shpjegime për aferën Çez. Lajmi konfirmohet për News 24 nga burime të besuara në organin e akuzës në kryeqytet, të cilat thanë se ish-ministri demokrat mbërriti përpara grupit të hetimit rreth orës 18:30 për t'u larguar prej andej afro një orë më vonë. I kontaktuar nga News 24 lidhur me këtë çështje, Genc Ruli shpjegoi: Ishte një sqarim i bazuar në prova reale të dokumentuara që unë i dhash prokurorisë së Tiranës, e cila po heton përsëri çështjen Çez, për çka lidhet me të ashtu quajtura prova të reja të paraqitura nga Komisioni Hetimor Parlamentar Balla. Shpresoj që dëshmia ime të ketë ndihmuar hetimin e prokurorisë për të dalluar të vërtetën e dokumentuar nga akuzat qesharake që prodhon kuzhina politike shqiptare. Pjesëtarët e grupit të hetimit të dosjes voluminoze refuzuan të japin detaje, madje nuk konfirmuan as marrjen e dëshmisë së Rulit. Dosja Çez u mbajt për afro 2 vite në duar nga Prokuroria e Tiranës, e cila në përfundim firmosi për pushimin e çështjes. Pak javë më parë, gjykata vendosi ta shfuqizojë vendimin e organit të akuzës dhe ta kthejë sërish çështjen për hetim, duke lënë detyra konkrete për grupin hetimor. Ditët e fundit, krahas marrjes së dëshmisë së shkëlqen Berishës, djalit të ish-kryeministrit Berisha, prokurorët e panë të nevojshme të thrasin për sqarime dhe ish-ministrin Ruli, emri të cilit u përmend nga dëshmitari Romeo Kara. Veprimet hetimore për këtë çështje po zhvillohen në sekret të plot dhe larg vëmendjes së medias, e kjo duket nga fakti se prokurorët po shfrytëzojnë orët e vona të mbrëmjeve me shpresën për të hedhur dritë mbi aferën korruptive. Policia në Elbasan arrestoi mbrëm 2 autorë të dyshuar për atentatin me tritol ndaj Lulzim Kullës pak javë më parë në Shkodër. Policia ndërhyri me forca të shumta dhe në mënyrë të befasishme në tregun agro-ushqimor të qytetit, ku u prangos një nga të dyshuarit. Ndërkohë në një deklaratë për mediat, drejtori i policisë vendore të Shkodrës, Gjovalin Loka,
publikoi dhe emrat e personave të arrestuar për këtë ngjarje. Sot strukturat e drejtorisë vendore të policisë Shkodër, në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër, fal një pune intensive hetimore, zbardhën dhe dokumentuar ngjarjen e ndodhur me datë 13 janar 2018. Në orët e para të mëngjesit sotëm, si rezultat i mirë organizimit dhe koordinimit punës nga Drejtoria Vendore e Policisë Shkodër, Forcat Rajnea, Forcat e Ndërhyrjes Shpejt Tiranë, si dhe Drejtoria Forcës Posaçme Operacionale në Drejtorinë e Policisë Shtetit, u zhvillua dhe u finalizua me sukses operacioni policor Together. Si rezultat i këtij operacioni u kapën dhe u arrestuan shtetasit Endri Qopja, 29 vjeç, Argel Lulaj, 31 vjeç, të dy banues të Elbasan. Pasi gjykata rrethit gjyqësor Shkodër kishte caktuar mas sigurie arrest në burg në mungesë për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese e mbetur në tentativë dhe kryer bashkëpunim. Shkatrim i pronës me eksploziv e kryer bashkëpunim dhe mbajtje pa leje dhe prodhim e armëve shpërthyese dhe i municioneve. Arrestimi i tyre u bë pasi gjatë hetimeve të ndjekura me metoda speciale. Dyshohet se janë autor për ngjarjen në fjalë, ku mbetën të plagosur 8 shtetas, ndërta dhe shtetasi me inicialet LK, i cili dyshohet se ishte objektivi i atentatit. Gjithashtu arrestuar në flagrant shtetasi Sergio Teta, 24 vjeç, banues në Elbasan, për veprën penale dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës, mbajtje pa leje dhe prodhim të armëve shpërthyese dhe i municionit. Gjatë kontrollit ushtruar në banesat e tyre, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale disa celular, 4 automjete, 2 nga cilët kanë përdorur nga autorët ditën e ngjarjes, 6.000 euro, 3 maska dhe 54 fishek luftarak model 54. Në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë Shkodër, vazhdon puna për dokumentimin e plot ligjor të kësaj vepre penale. Nevoja për të siguruar disa prova materiale, ato çfarë zoti Gjovalini tha qartë në deklaratën e tij, pra që lidhet me 2 mjetet që janë përdorur në ditën e ngjarjes, na obliguan për të vendosur sekuestrin e tyre, por dhe nevoja për të caktuar dy masa sigurimi të 2 shtetasve, për të cilët deri tashmë kemi siguruar prova se janë të implikuar në ngjarje. Në një tjetër operacion të policisë, 6 persona, pjesë e një grupi të strukturuar kriminal, janë arrestuar mbrëm në Pogradec dhe Gramsh. Në banesat e tyre u gjetën dhe u sekuestruan sasi armësh, tritol e drog. Shpallën në kërkim 2 të tjerë ndërkohë dhe hetohet për veprimtarinë e këtij grupi. Shkatrohet një tjetër band kriminale në posedim të së cilës u gjetën dhe u sekuestruan armë, tritol dhe drog. Pas një hetimi disa mujor nga policia e Elbasanit, forcat operacionale në drejtorinë e përgjithshme dhe prokuroria e Elbasanit u vu në pranga 6 anëtarët e grupit të strukturuar kriminal dhe u shpallën në kërkim 2 prej tyre. Në një konferencë për shtyp zëvendës drejtori policisë e Elbasanit, njoftoi se nga ndërhyrja e forcave të posaçme në Gramsh dhe Pogradec, ra në pranga Geraldo Yzerllari, Kristi Maxhari, Kristian Petani, Edmond Elezi, Gazmor Kokla dhe Ergest Lipo. Ndërsa në kërkim u shpallën Egdi Hysnellari dhe Recep Kasa. Në banesat e të arrestuarve u gjetën lëndë plasëse, lëndë narkotike, municione luftarake dhe vlera monetare. Në shtëpinë e Geraldo Yzerllari dhe Kristi Maxharit u gjetën 82 kalope tritol. Edmond Abazit ju sekuestrua 1.5 kg kanabis, ndërsa gjatë kontrollit në banesën e Gazmor Koklës në Gramsh u gjet një automatik, një pushk me 440 fishek, 3 automjete, 15 celular si dhe sasi e konsiderueshme lekësh. Ende vijojnë hetimet për zbardhjen e aktiviteteve kriminale të kësaj bande, si dhe identifikimin e bashkëpunëtorëve të tjerë të mundshëm. Replika akuza tallje dhe të qeshura për lapsusin e Berishës në parlament gjatë debatit për votën e Shqipërisë në OKB mbi Jeruzalemin. Kryeministri Rama tha se opozita po krijon debate për t'u shmangur reformës në drejtësi, ndërsa Basha akuzoi se kjo reformë bëhet për të mbrojtur kriminalët e Ramës. Vota ishte një vot kundër interesit kombëtar. Është një ndarje thellë si linja e Teodosit, që ndau kishat dikur në rastin e Shqipërisë, midis lindjes dhe prendimit. Me 28 nënor të vitit 2012,
unë kam patur një telefonat të gjatë me kryeministrin e Turqisë. Në këtë telefonat i kam bërë të qartë, miqësisht dhe pastaj edhe ftohtësisht, se Shqipëria s'do bëhet kur, nuk do njeh kur në fushën e sigurisë politikë tjetër vetëm atë Shtetet e Bashkuara. Me fjalë të tjera, Shqipëria s'do bëhet kur shtojcë e Turqisë në politikën e sigurisë globale. Po s'pajtohem kur me presidentin e saj, kur thotë se Kosova s'u bë shtet. Njeriu që more shko bëju synet ti atje se unë i kam... Unë jam Sali Berisha, hajde ti. Unë jam Sali Berisha. Je gabim ti. Shko ti bëju synet atje. Politika juaj është jerm, balt, përplitje. Sepse ajo e shkreta dhe e mallkuara reforma në drejtësi që e votuat këtu me të dyja këmbët në një këpucë, sepse ai vettingu që nuk e ndalë dot, sepse kjo partia këtu që nuk e mundë dot, ju kanë futur në një hall. Dëgjova njëri nga ju që doli në një kazan edhe tha, nuk dum ne, tha, investimet turke. Ai, kur gdhiet, ha pilaf dhe piraki në Sabah. E fillon drekën me plonc dhe në aksham i fut grosh. Dhe pastaj tap, fshin buzët me peshqirë dhe thot, ne jemi europion, se dum ne Turqin. Këta jeni ju. Pilaf, grosh dhe frik nga jo që po ju vjen, dhe s'keni faj. Dhe frika ju bën alucinant. Të lutem zoti Berisha. Zoti Berisha ullu. Ju bën alucinant. Ullu do marrësh fjalën pastaj, bëj replikën pastaj zoti Berisha. Ulërini këtu për Amerikën. Zoti Berisha, të lutem ullu. Ulërini këtu për Amerikën, njësoj si ata kalamajt e filmit Mëngjes e lufte që thoshin, o guri, Zoti Berisha, të rreq vëmendje, zoti Berisha. Pastaj do të marrësh fjalën për replik. O guri, hajde se po na rajnë. Edhe kujtoni tani po i dëgjon guri atje matan, e do vi t'ju mbroj juve, jo nga ne, po do vi guri t'ju mbroj juve, nga ajo që guri po ndërton këtu bashkë me partnerët europian dhe bashkë me ne. Ishit ju që e çmondët Shqipërinë se dinin shqiptarë që ishte KLP. Duam KLG. Se s'ka KLP. Hajde pra, sot votohet KLP-ja. Këshilli i lartë i prokurorisë. Ju nuk e votoni, se ju nuk doni KLP. Bëhuni bashkë me ne për reformën drejtësi dhe pastaj folim. Po, ju s'keni si votoni, sepse nuk mund të votoni me duart tuaja vazhdimin e një procesi që mund t'ju lidh duart në fund. Mund t'ja u lidh duart. Keni bërë shumë, Sali. Keni bërë shumë, keni fshehur shumë, keni mbuluar shumë, dhe s'keni faj. Si do bëni ju me duart tuaja? Po bërtisni, nuk bërtisni ju, hidheni ju për pjetë, apo nuk hidheni ju për pjetë, KLG-ja dhe KLP-ja do ngrihen sot. Ky është një kryeministër i shantazhueshëm. Vota kundër Jeruzalemit është minimumi i zezës që i bën këtij vendi. Edi Rama ka bërë gjithçka kundër konsensusit për reformën drejtësi. Sepse konsensusi për KLG-n dhe KLP-n
konsensusi për vettingun do të çonte në një krye prokuror me vetting dhe jo pa vetting, siç e kemi sot. Sepse po donte konsensus, nuk do të kishte shkelur kushtetutën, duke vendosur filtra të tillë që në goglat e shortit të KLG-s e KLP-s të vinë vetëm telefonat e prishur të sigurimit të shtetit, sigurisht me rekomandimet e mbeturinave të sigurimit tu prapa meje. Nuk duam investime turke, por kjo është një palaçollik i pa dëgjuar më parë. Në kohën kur të vende qeverisë e Partia Demokratike, investimet turke u 10 fishuan. Banka, telekom, energji, vjetra mira vende pune, që sot nuk janë më. Po nuk janë, o faqesi, nuk janë. I ke quar, nazil, si qesh, si gajasesh. Qa jeti që gajasesh? Qa je këtu, batuta jeti? Si as shok gjimnazi me mua, ose pak të një 10 vjetë me vjetër. Ajo që po sjell në Vlorë është afere pastër korruptive. Po, me 100 milion euro do bësh ti aeroport rajonal. Ti do vjedhësh shqiptarët. Do të andash rrëshfetin, edhe më në një turqisht folës. Po kjo, së është punë e imja, është punë e drejtësisë turke. Ndoqëm zotin Basha në këtë kronik të përmbledhur. Shkojmë drejt për drejt në LSI, zoti Vasili është atje përpara medias. Diskutuar gjithësisht projekt rezoluta e paraqitur nga opozita shqiptare lidhur me votën skandaloze kundër të qeverisë shqiptare në OKB kundra propozimit amerikan që lidhej me Jeruzalemin. Sigurisht ka qenë një vot e pa dëgjuar, një qëndrim krejtësisht i papranueshëm për të gjithë shqiptarët, por dhe për gjithë opinionin e gjerë jashtë Shqipërisë dhe atë në diasporë. Megjithatë, pikërisht në këtë moment delikat kur diskutohej kjo rezolut dhe ky qëndrim shumë i shëmtuar anti-amerikan i qeverisë, ne jemi të gjithë befasuar nga gjua, do thosha, e tmerrshme e kryeministrit shqiptar, i cili përdori për ebrejt, për popullin nderuar të Izraelit, termin qifut, një term i përdorur vetëm nga nazistët në luftën e dytë botërore, kur ata ushtronin holokaustin e pa mëshirshëm e të pa dëgjuar në historinë e njerëzimit, dhe ku shfarosnin mira e mira ebrej, vetëm gjuhën e tyre është dëgjuar përcaktori apo emri qifut. Unë ju ftoj që të gjithë teleshikuesit që na ndjekin sot, të shqiptarët, ta ndjekin vetë pikërisht se çfarë tha dhe në ç'mënyrë e përcaktoi popullin e Izraelit, kryeministri shqiptar nëpërmjet videos që ju ftoj ta ndiqni. Ju sot jeni gati të bëheni qifut, jeni gati të bëheni eskimez, jeni gati të bëheni delezeze këtij vendi, vetëm që të mos jeni këta që jeni dhe të fshiheni pas një identiteti tjetër, që mos ju kapin. Jo një nga... Pat, besoj, një gjuhë pikërisht të një naziskini të ri, i cili po me këti gjuhë prej naziskini kërkon të qeverisë vendin, po me këti gjuhë prej naziskini kërkon të ndërtojë raportet me opozitën shqiptare, po me këti gjuhë kërkon të ndërtojë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku voton kundër dhe ku votoi dhe përsëri kundër me qëndrimin kundër rezolutës, po me këtë gjuhë naziskini i drejtohet popullit shumë të respektuar, mik dhe vëlla të Izraelit. Hebrejt kanë qenë miq të kahershëm të shqiptarëve dhe kanë dashur bashkë me ta momente shumë të vështira të historisë, duke sakrifikuar reciprokisht, ku shqiptarët kanë qenë një shembull i jashtëzakonshëm në Europë për raportin me hebrejt. Dhe sot vjen një kryeministër me psikologji dhe me një mënyrë veprimi naziskin, që përpiqet deformojë këto raporte, të cilët janë të pa deformueshëm. Shqiptarët dhe hebrejt i kanë zgjidhur këto çështje me njëri tjetrin në mënyrën më të mirë dhe më të shkëlqyer të mundshme për vitesh dhe të tilla janë. I vetmi që është jashtë vendit, jashtë kohës, në vendin e gabuar, në kohën e gabuar, me psikologjinë e gabuar, e në dëm të Shqipërisë, po të marrëdhënieve me Izraelin, dhe mbi të gjitha në raport me marrëdhëniet e Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë pasur mendjehapjen dhe vizionin e largët për ndërtuar raporte të reja, edhe në lidhjen e mesme kudo gjet, i vetmi njeri i shtrëmbër në këtë mes është vetëm kryeministri shqiptar.
Sot, psikologjia prej naziskini e këtij duhet jetë një shqetësim mbar popullor, pasi kështu ai kërkon t'i trajtojë edhe shqiptarët, siç trajtoheshin e brejt nga nazistët në luftën e dytë botërore, e që ky kryeministri i papërgjegjshëm na erisolli me një gjuhë shumë të egër dhe të paprecedent në historinë e pluralizmit shqiptar, pikërisht në sallën e parlamentit. Faleminderit të gjithëve. Po, ishte zoti Petrit Vasili në këtë komunikim me gazetarët. Do të vazhdojmë me lajmet nga salla e Parlamentit. Demokratët i kujtuan burgun ministres së drejtësisë, ndaj së cilës do të depozitojnë kallëzim penal. Deputeti Ali Beaj tregoi 2 dokumenta që sipas tij vërtetojnë se ministrja ka qenë në dieni të hetimit të nisur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda ndaj Nezar Seitit, i akuzuar si financieri i abileve. Gjonaj tha se e gjitha ka të bëjë me frikën e opozitës nga reforma në drejtësi, e cila tashmë ka nisur rrugën e saj. Ekstradimi i Nezar Seitit, i dyshuar si financieri i bandës së abilajve, ka shkaktuar debate të forta në parlament, ku ishte thirrur në interpelancë ministre e drejtësisë Tilda Gjonaj. Nga foltorja e kuvendit, ish ministri i drejtësisë Enkelej Dalibejaj publikoi 2 dokumente zyrtare që sipas tij vërtetojnë se ministre e drejtësisë ishte në dieni të faktit që Nezar Seiti po hetoi në Shqipëri në të njëjtën çështje me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Ali Beaj ju referua 2 letër porosive që Prokuroria e Krimeve të Rënda dërgoi në Itali përmes Ministrisë së Drejtësisë, ku kërkohej informacion për antarët e bandës Habilaj. Këtu kam 2 dokumenta. Një datës 25/10/2017. Një tjetra është e nëntorit 2017. Lënda kërkesë për ndihmë juridike. Kërkuesi Prokuroria pranë gjykatës së shkallës parë për krime të rënda. Drejtuar Ministrisë së Drejtësisë, ku i kërkon pikërisht të përcjell një letër porosi për veprime procedurale për çështjen penale 164, ku është i përfshirë Habilaj, Sajmir Tahiri dhe Nezar Seiti. E ke firmosur pa e lexuar? E ke firmosur pa e studiuar? Apo e ke lënë dorën peng te Fatmir Xhafa, Sajmir Tahiri dhe Edi Rama? Në përgjigje të akuzave të demokratëve, ministra Gjonaj u shpreh se ekstradimi është kryer konform ligjit dhe bazuar në vendimin e gjykatës që e kishte lejuar atë, ndërsa nuk kurseu as akuzat për procedurat e ndjekura nga ish-kolegët e saj, duke thënë se ka raste që kërkojnë hetim të thellë. Duke studiuar për këtë interpelancë, zbulova e çuditur në dosjet tuaja xhevahiret e ekstradimit, nga ato që meritojnë hetim të thelluar. Veçanërisht kur ekstradonit ndonjë personazh të zonave tuaja elektorale. Mëtej ministrja tha se akuzat në drejtim të saj dhe qeverisë vijnë nga frika që ndjejnë demokratët nga reforma në drejtësi, por i menjëhershëm ka qenë reagimi Ali Beajt, i cili i kujtoi ministres Qelinë e Burgut dhe e paralajmëroi se do të depozitoj kallëzim penal. Ju mund vazhdoni të hidhni baltë mbi mua, por nuk keni për të ndalur dot as mua, as qeverinë dhe as qytetarët në të bërin e gjës së duhur për ta çuar në vend peshorën e drejtësisë. Me që reforma ka filluar rrugtimin, 2 gjëra duhet bësh. Kërko avokat dhe po të njoftoj. Sot do të depozitoj kallëzim penal për shpërdorim detyre për ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj Saliu dhe bashkëpunëtorët e vet. Te 313 do të gjendesh. Nezar Seiti u ekstradua më datën 25 janar drejt Italisë, në një kohë që ishte në mas siguria arrest me burg nga Prokuroria e Krimeve të Rënda në akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Parlamenti pritet të votoj listat për antarë të KLP-s dhe KLG-s. Në rast të mos arritjes 93 votave, lista do të quhet e miratuar automatikisht. Përveç opozitës, denoncim për kandidatët ka patur edhe një qytetare. Teksa deputetët kalonin për të hyrë në seancë, asnjëherë nuk u ndal të dëgjonte shqetësimin e zonjës Hyria Çekani. Me ankimin që mbante në duar, qytetarja pretendon se Nurihan Seiti Meta
pjesë e listës së kandidatëve për KLP-n i ka zbatuar pronën pranë gjykatës së rrethit Tiranë. Që nga 2002 një dyqan të vogël që unë kisha për të mbjetuar, për të hëngër bukë, e kanë zaptuar dhe pavarësisht se është dyqani im, pavarësisht se kanë fituar gjyqin e themelit, i cili është i bërë dhe i formës së prerë. Ato nuk kanë lënë makinacion, nuk kanë lënë gjest huligan pa kryer. Bashkëshorti i saj dhe ajo. Dhe në dyqanin tim kanë vënë titullin Avokatia Meta. Nuk kanë titull pronësie dhe qëndrojnë në dyqan mbi 15 vjet. Çekani pretendon se ndërhyrjet e çiftit të bashkëshortëve kanë qenë të njëpasnjëshme, pavarësisht se ajo zotëron me vendime gjykate pronësinë. Pronën unë e kam të faktuar edhe me kontratë të rregullt, edhe me gjykat themeli, gjyq themeli të formës së prerë, të kaluar në apel edhe në gjykatën e lartë. Por këto bëjnë lloj-lloj falsifikimesh, Nurian Meta bashkë me bashkëshortin e saj në gjykat. Ato kanë arritur edhe përmbarimit të thyn drynot. Për zonjën në fjalë, pak ditë më parë ka shprehur shqetësime dhe Selia Blu. Përmes fotodokumenteve, deputeti demokrat Enkelejda Libeaj tha se në listë ka jo vetëm kandidat që nuk plotësojnë kriteret, por edhe individ të kriminalizuar për shkak se kanë dënuar politikisht, pra edhe Nurihan Meta sipas PD-s, ka qenë prokurore në sistemin komunist, ku ka dënuar 4 persona të ndryshëm për akuzat e agitacion propagandës, kalimi palishëm i kufirit. Një tjetër kandidate akuzuar nga PD është edhe Fatmira Luli, që në 19 prill 1991 ka dhënë vendimin për një person që ka marrë pjesë në 20 shkurt në rrëzimin e monumentit Enver Hoxhës, edhe për një person tjetër, Minatori Valiasit, që kishte tentuar të futej në ambasadë pas hapjes së tyre, më 2 korrik 1990. Në listën e KLG-s është edhe Alban Toro, bashkëshortja e të cilit punon në gjykatën e apelit. Lista me kandidaturat për KLP-n dhe KLG-n, pavarësisht nëse merr sot 93 vota ose jo, do të quhet e miratuar në përfundim të raundit të tretë nga parlamenti. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, vjojmë me të tjera zhvillime të rëndësishme të ditës. Ishtërproja e Sali Berishës mund të ekstradohet në Shqipëri, vendimi është marrë nga gjykata turke dhe tani pritet vetëm firma e ministrit të drejtësisë. Lajmi është konfirmuar nga veti Zeta Gjia, i cili tha për News 24 se e konsideron të çuditshme që pas 12 vjetësh u kujtuan për të, ndërkohë që siç shprehet po arrestohen peshqit e mëdhenj. Pas 12 vitesh qëndrimi jashtë Shqipërisë, Izet Haxhia, ishtërproja e ish kryeministrit Sali Berisha, pritet të ekstradohet nga Turqia. Vendimi është marrë nga gjykata e lartë në Turqi. Lajmi është konfirmuar nga vetë Izet Haxhia, i cili për News 24 deklaron se vendimi nga gjykata i ka mbërritur dje me anë të avokatit të tij. Ai thot me ironi se është e çuditshme që u kujtuan pas 12 vitesh për ta ekstraduar, tani që sipas tij janë arrestuar gjithë peshqit e mëdhenj. Ky vendim ishte i pritur për mua, por momentin e dhënies së vendimit ishte pak i çuditshëm, sepse ka 12 vite që vazhdon maratona e gjykimit në gjykata turke dhe në mënyrë të çuditshme ai vendim nuk u mor asnjëherë, pavarësisht se u fryn gjitha afatet ligjore dhe të gjitha ligjeve ndërkombëtare, të ligjeve të shtetit turk për dhënien e vendimit të ekstradimit ose mos ekstradimit në drejtim të Shqipërisë. Jam i gatshëm të paraqitem para drejtësisë shqiptare për gjithë ato akuza, për gjithë ato vendime që e marrë në drejtimin tim. Izet Haxhia foli edhe për vrasjen e Azem Hajdarit, për të cilën gjatë gjithë këtyre viteve ka shkëmbyer akuza të ashpra me Sali Berishën. Kërkoj drejtën e rihatjes së kësaj çështje, sepse unë kam përthënë shumë gjëra me këtë gjyq, i cili është zhvilluar me një dirigjim nga ana e dy krave politik. Ka edhe shumë gjëra tjera që janë panjohura për publikun, sepse aty pavarësisht se vrasjet e çështjes Hajdarit dihen dhe eliminohen, plus edhe një person tjetër që ishte në lidhje me shefin e shërbimit sekret të asaj kohë dhe u dorëzuan marrëveshje me ato, u dorëzuan në gjykat vetëm për të më fajsuar mua. Ka edhe shumë gjëra tjera nga për urdhëruesit e kësaj vrasje, që fillon që nga grupi i Roblerit deri tek nxjerrësin prit i Azem Hajdarit që është Sali Berisha. Firma përfundimtare për ekstradimin e Izet Haxhis i takon ministrit të drejtësisë turke. Izet Haxhia është dënuar nga gjykata shqiptare me 25 vite burg, lidhur me vrasjen e ish deputetit demokrat. Prej 12 vitesh ai qëndron në Turqi, ku ka kërkuar dhe azil, kërkesë e cila nuk i është miratuar.
Nuk ka ende një autor të plagosjes së 23 vjeçarit Raif Çaushllari mbrëm në Elbasan. Ngjarja ndodhi kujtoi në fush mbret pranë kryqëzimit të Cerrikut rreth orës 19:45 minuta. I plagosuri Raif Çaushllari, 23 vjeç, është pronar i një servisi në Elbasan. Ai ka marrë një plumb në krah dhe ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor ka sekuestruar në vendngjarje armën e krimit, ndërsa policia e Elbasanit, e mbështetur nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, ngriti disa pika kontrolli dhe bëri krehjen e zonave pranë vendit të ngjarjes, por nuk ka rënë në gjurmët e autorëve. Nga të dhënat e para, 23 vjeçari i plagosur rezulton mik i fisit Çapja, por nuk dihet nëse ngjarja ka lidhje me të shkuarën dhe rrethin shoqëror që ai frekuentonte apo jo. Gjatë natës, forcat e Reneas dhe të ndërhyrjes së shpejtë kanë kryer kontrolle në pronat e Çapajve dhe Çelajve në Elbasan. Prindrit nuk ishin asnjë ide për veprimtarinë kriminale që sipas policisë kryente Elton Halipaj, një nga të arrestuarit si bashkëpunëtor për vrasjen e Devi Kasmit. Jati i Eltonit thot për gazetën shqiptare se djali i tij nuk shoqërohej me kriminal dhe nuk kishte para për të blerë furgon. Në një intervistë për gazetën shqiptare, jati Elton Halipaj, njërit prej personave që ka rënë në prangat e policisë i dyshuar si bashkëpunëtor në vrasjen e Devi Kasmit, ka rrëfyer momentin e arrestimit të birit. Jam akoma në gjendje shoku. Ditën që arrestuan Eltonin nuk më besohej që bëj fjalë për t'i mbirë. Ai asnjëherë nuk është shoqëruar me njerëz të tillë. Jam shumë i shqetësuar. Ëma është e sëmurë e me tumor. Na ka sjell stres të madh në familje. 5 ditët e fundit para se të ndodhte gjithë kjo, Eltoni nuk vinte shpesh në shtëpi, veç telefononte dhe pyeste si ishte ëma apo nëse i kishte pirë ilaçet. Nuk kishim ndjeni me çfarë po merrej. 75 vjeçari thot se djali i tij është i urtë dhe nuk është marrë kurrë me kriminal. Ai shton se Eltoni nuk kishte para për ta mbështetur me logjistikë grupin, siç pretendon policia. Ai është i ndershëm, ku i njohu ata persona, ai ka shoqëri tjetër, se kam parë kurrë të shoqërohej me ata. Eltoni rrinte me djemt e lagjes këtu në Yzberisht. Thuhet nga policia se Imbir ka siguruar mjetet, por Imbir nuk ka pasur aq lek sa për të blerë një furgon. Ne jemi kaq të rënduar ekonomikisht. Ai ishte gjithkohës nëpër spitale. Hydai Halipaj thot se i ka hequr shpresat dhe se nuk e ka takuar djalin që në momentin e arrestimit. Jam në errësirë dhe nuk di ç'të them, përfundon ai intervistën për Gazeta Shqiptare. Nëna e të riut që u aratis nga gjykata dhe u fshe në pus, rrëfen për News24 historinë e djalit të saj. Ajo i konsideron akuzat një kurth nga ish vjera e të birit. Si pas Sajmiri po vuan nga depresioni për shkak të vendimeve të gjykatave që e dërgojnë të pas hekurave. Ajo që nisi si një histori dashurie përfundoi jo vetëm me ndarjen e çiftit, por edhe me një aratisje spektakolare nga gjykata. Jam i pafajshëm. Ky është i vetmi deklarim që ka bërë Sajmir Ahmeti pas aratisjes nga dyert e gjykatës së apelit, që zgjati vetëm 2 orë. Sajmir Ahmeti dhe bashkëshortja e tij zhvilluan ceremoninë e martesës në korrik të 2017-s me bekimin vetëm të njerëz palë. Familja e vajzës nuk ra kurrë dakord me zgjedhjen e saj. Djali ka 2 vjet që ngjiheshin dhe pasi djali u njoh na thotë që mami dua një vajzë këtu në fshati. Dhe vajza donte që të mirte djalin, kurse mamaja nuk ka dashur për arsyet e veta se nuk do punë e saj, e sapi saj, që se lejote. Duke pranuar vendimin e ndarjes, Sajmiri e përcjell 18 vjeçaren për tek të afërmit e saj. Pikërisht këtu nis edhe konflikti ligjor mes palëve. Vajza ka qëndruar 4 muaj, nuk e di se kush ju fut një i tret, dhe i thot që mos rri me saj Majlin, se është një vajzë e vogël, vajza është e shkëlqyer. Djali i thot që okej, s'do të jetosh me mua, në rregull, e ka përcjellur deri se ne jemi shumë afër me një tjetrin, 30 metrë larg shtëpisë saj. Vajza që në moment u ngro nga mamaja dhe i ku pëte mamaja. Pasi i ku nusja, djalit i them do ikësh në Greki. Dhe Çupa i ka dërguar mesazh, Sajmir, hajde, se unë nuk duroj dot pa ti. Dhe djalina që duheshin, erdhi djali, ata i kishin bërë komplot. Mamaja me një të tret dhe më na ka bërë këtë që na bëri neve. I bënin kurs që të arrinin djalin me njerëzit e vetë asaj.
Ndonse pas seancës së parë gjyqësore, ish vjera e Sajmirit të shpenduar dhe dëshiron normalizimin e marrëdhënieve mes të rinjve dhe kërkon që djali të mos ndiqet më penalisht, shkallët e gjyqësorit la në fuqi vendimin burg pa afat. Vendimi i gjykatës së apelit Gjirokastër, që e la Sajmir Ahmetin pas hekurave, e nxiti këtë të fundit që në kushtet e depresionit, ankthi dhe trishtimit të tentojë ratisjen dhe sipas të ëmës edhe vetvrasjen. Djali ku na mendja, djali ka lënë në depresion edhe vajti u hodh për të mbitur në pus. Edhe djalin e kam akoma në depresion dhe nuk më çohet në ashtilla kurrizore. Një vit pas grabitjes së blindave me para të bankave në aksin Tiranë-Rinas, gjykata krimeve të rënda pranon kërkesën e prokurorisë për zgjatjen me 3 muaj të hetimeve për të akuzuarit Fatjon Xhuliu, Neim Avdylaj, Dition Memlika, Jadmir Çepja, Dash Kupa, Ernest Kupa, Dritan Sinani dhe Aleksandr Murataj. Avokatët e të pandeurve kundërshtuan zgjatjen e hetimeve me pretendimin se çështja po zvarritet. Avokatët paralajmëruan se do të apelojnë vendimin pasi sipas tyre nuk ka asgjë më shumë për të hetuar. Argumenti i prokurorisë për zgjatjen e afatit është pritja e përgjigjeve të letërporosive të kompanive celulare për komunikimet e të pandeurve. Të arrestuarit në muajin shkurt të vitit të shkuar grabitën 3.2 milion euro në blindat e një banke të nivelit të dytë, teksa parat transportoheshin për në Rinas. Një ditë pas emërimit si drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliu ka afirmosur urdhrin e parë. Urdhri përcakton rregulla të qarta për paraqitjen e jashtme të punonjësve të policisë. Një ndër kërkesat është edhe veshja e uniformës zyrtare të policisë së shtetit, megjithse një pjesë e mirë e oficerëve të policisë nuk janë pajisur me uniforma. Pas ditën e 5 shkurtit, Ardi Veliu prezantua si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Për më datë 6 ai ka nxjerrë urdhrin e parë të tij për 13.000 punojësit që ka në varësi. Urdhri ka të bëjë me paraqitjen e jashtme të forcave të policisë dhe zbatimit korrekt të orarit zyrtar të punës. Në urdhër thuhet se punojësit e policisë duhet të kenë kujdes për pamjen e tyre, të ruajnë nivelin e domosdoshëm të pastërtisë dhe të respektojnë kodin e veshjes. Për ata që janë me uniformë është e detyrueshme të përdorin uniformën sipas rregullores. Punojësi i policisë është i detyruar të paraqitet në punë dhe të zbatojë orarin zyrtar të punës. Paraqitja në punë duhet të jetë e përshtatshme dhe e tillë që të shpreh kujdesin për seriozitetin e vazhdueshëm për anën e tij pamore, nivelin e domosdoshëm të pastërtisë personale, plotësimin e kërkesave të domosdoshme të veshjes në ambientet e punës. Punojësit e policisë janë të detyruar të mbajnë e përdorin uniformën sipas detyrës dhe shërbimit dhe të zbatojnë rregullat e përcaktuara në rregullorin e uniformës së policisë së shtetit, duke garantuar një pamje të unifikuar të tyre. Përdorimi i uniformës zyrtare të policisë së shtetit ka qenë një kërkesë e vazhdueshme e çdo drejtori policie, por problem mbetet pajisja e policëve me uniforma zyrtare. Një pjesë e mirë e punojësve të policisë nuk kanë uniforma dhe nuk dihet nëse bashkë me urdhrin, drejtori i ri i policisë do të zgjidhë pajisjen e tyre me uniforma, apo policët do të detyrohen që ta sigurojnë vetë atë siç ka ndodhur rëndomt. Në urdhër Ardi Veliu përcakton edhe veshjet për punojësit civil, apo për ato punojës policie që nuk e kanë të detyrueshme veshjen e uniformës. Veshja e punonjësve në funksione civile apo në funksione që nuk u kërkohet mbajtja uniformës së policisë duhet të jetë serioze dhe në përshtatje me funksionin dhe hierarkinë. Për funksione drejtor, veshja duhet të jetë me kostum dhe këmish, kurse për punonjësit e tjerë meshkuj, paraqitja duhet të jetë me xhaketë, pantallona serioze, këmish dhe kollare. Veshja për punonjësit femra duhet të jetë serioze, jo me funde të shkurtra apo këmisha e bluze dekolte, pa nuanca të theksuara ngjyrash, me taka të larta dhe xhinse në formë streçesh, tuta apo veshje të tejjdukshme. Për zbatimin e të gjithë këtyre kritereve shkruhet në urdhër, ngarkohen të gjithë titullarët në nivel qendror dhe vendor. Presidenti Meta deklaron se qëndrimet e homologut grek për Shqipërinë nuk sjellin energji pozitive. Meta kërkoi qetësi dhe respekt reciprok, por Pavlopoulos nuk të riqet nga qëndrimi i tij. Ai bën thirrje që Tirana të mos bazohet në pretendimet e ish-bashkëpunëtorëve të nazizmit. Presidenti Meta në një intervistë për Albanian Daily News ju përgjigjet deklaratave të presidentit grek Prokopis Pavlopoulos. Meta shprehet se deklaratat dhe qëndrimet e homologut grek nuk sjellin energji pozitive. Ai vëren se presidenti grek nuk është në sintoni as me ministrin e jashtëm të vendit të tij, i cili po negocion me ministrin shqiptar marrëveshjen e re mes dy vendeve. Presidenti i Shqipërisë thotë se deklaratat e Pavlopoulos
nuk i përgjigjen partneritetit dhe këshillon që të ruhet qetësia e respekti reciprok. Në fund, Meta shprehu bindjen se Shqipëria mund të ecë më shpejt drejt çeljes së negociatave. Për këtë, sipas tij, duhet vullnet i konsoliduar politik dhe duhet krijuar besueshmëria e zbatimit të reformave, por presidenti Pavlopoulos nuk luan nga qëndrimi i tij. Në një dalje publike ai tha se Greqia e mbështet perspektivën europiane të një vendi mik siç është Shqipëria. Megjithatë, shtoi se ardhmja varet nga respektimi plot i së drejtës ndërkombëtare dhe europiane, në veçanti nga respektimi të drejtave të minoriteteve dhe i të drejtës së pronës. Së fundmi ai vuri në dukje se pozicionet e udhëheqjes shqiptare, ngritur mbi pretendimet e bashkëpunëtorëve të vjetër të nazistëve, nuk e favorizojnë miqësinë mes nesh dhe perspektivën europiane të vendit fqinj. Pak ditë më parë, presidenti grek Prokopis Pavlopoulos, i cili vjen nga radhët e së djathtës greke, deklaroi se nëse Shqipëria aspiron integrimin në BE, duhet të harrojë çështjen çame. Mjaftuan vetëm pak orë publikim të gazeta shqiptare online dhe qindra shqiptar telefonuan në redaksinë e emisionit Shqiptarët për Shqiptarët për të ndihmuar të sëmurin me kancer nga rrëshenje. Stafi i emisionit do të trajtojë këtë të premte rastin e Zef Tuçit, 52 vjeçarit që përveç sëmundjes së rëndë vuan edhe varfërinë të skajshme në familjen e tij. Nuk kam asilitarme, jam 25, me një pension 100.000 lekë, sa të bëjmë këtë jetë. Është kjo drama e përditshme që përjeton 52 vjeçari Zef Tuçi, i cili dërgjet prej 2 vitesh në shtrat. Sëmundjet e kanë poshtur dhe varfëria sundon ish objektin e hekurudhës në Rrëshen, që është bërë stre për familjen me 5 antar. Në godinën e rënuar luftohet për mbijetesë, për ushqimin e përditshëm dhe për shpresë. Me zërin që i dridhet, i harruar nga të gjithë, kryefamiljari kërkon një copës vëmendje për të dhe 3 fëmijët e tij. Ai nuk mund të falë as bukën e përditshme e familjes së tij, me të ardhurat e pakta që përfiton nga statusi i invaliditetit. Uj, nga kancer, smunja kancer. Bona 2 vjeçar. Pa shukret për i karvat. As ka milashe, as gjas, s'ka buk me harë për kalamaj. I smun, po, me kancer, po. E teksa sëmundjet e mposhtin dita ditës, baba i 3 fëmijëve mbetet me syt për te i dritares së dhomës së errët, që dita e nesërme të jetë ndryshe për të dhe familjen e tij. Mjekja e laboratorit në Spitalin Amerikan 3 jep disa këshilla lidhur me stilin e jetesës dhe mënyrën e të ushqyerit. Sipas saj është shumë e rëndësishme që të korrektohet regjimi ushqimor, gërshetuar me aktivitet fizik. Në ditët e sotme po flitet lidhur me stilin e jetesës, si edhe mjekësim parandaluese, ku kontribues janë të dy palët, përfshirë edhe njerëzit. Mjekësia botërore është fokusuar në mjekësim parandaluese për të paraprirë sëmundjeve, ku jo vetëm mjekët, por edhe pacientët duhet të kontribuojnë, duke bërë kontrolle periodike dhe duke mbajtur një regjim ushqimor korrekt, gërshetuar me aktivitet fizik. Në fund të shekullit të 20, stili i jetës ndikon rreth 10 deri në 12% të sëmundjeve malinje dhe ato kardiovaskulare vijnë pikërisht nga keq menaxhimi i stilit të jetës. Po flitet pafund për regjime ushqimore sipas moshës, sipas predispozitave gjenetike për sëmundje të caktuara dhe për parandalimin apo për korrektimin kur disa sëmundje janë në fazat e para të fillesës. Të gjitha mjekimet shërojnë sëmundjen, por kanë edhe efekte anësore. Ndaj është e këshillueshme që të korrektohet regjimi ushqimor, gërshetuar me aktivitet fizik, dhe nëse yndyrnat shkojnë në normë, atëherë nuk është e nevojshme të fillohet mjekimi. Regjim ushqimor për të gjithë personat të balancuar do të thotë proteina, do të thot fibra me shumicë, do të thot larg sheqernave të përpunuara, sidomos të grup moshat e fëmijëve, do të thot larg ushqimeve të konservuara dhe ushqimeve të shpejta që sot po bëjnë namin në obezitetin e fëmijëve. Regjimet ushqimore
parandalojnë sëmundjet deri ku ndikon stili i jetesës. Pastaj ndërhyet me pjesën tjetër. Në Spitalin Amerikan 3, pacientët e shtruar marrin një regjim ushqimor të personalizuar, sipas patologjisë bazë që ata kanë, i cili vijon më pas në kushte shtëpie, duke eliminuar alkoolin, duhanin, yndyrnat dhe sheqernat e përpunuara. Edhe pse gjithkush mund të logjikojë se ka një stil jetese shumë të mirë, është i këshillueshëm një kontroll periodik çdo 6 dhe 12 muaj te mjeku, pasi baza e të gjitha sëmundjeve është gjenetika, si edhe faktorët ambiental.